Përrori e Lezhës ka kërkuar dënimin me 8 vite burg të 17 vjeçarit Lorian Përvathi, i cili në muajin janar të këtij viti vrau për gjakmarrje bashkëfshatarin e tij Leg Legjonaj. Konkluzionet përfundimtare në lidhje me këtë çështje janë dhënë nga prokurori Sabri Kastrati për akuzat vrasje për gjakmarrje dhe mbajtja pa leje armëve dhe municioneve luftarake. Organi akuzës ka arritur të provojë se Eriu ka kryer krimin me paramendim për gjakmarrje, pasi vëllai i viktimës i kishte vrarë baban në vitin 2009, kur ishte vetëm 4 vjeç, ndërsa armën pistolete kishte siguruar në Shkodër rreth një vit para ngjarjes. Tashmë do të jetë pala mbrojtëse që do t'jap konkluzionet dhe më pas pritet trupa gjykuese të shprehet me vendim në lidhje me këtë çështje. Florian Përvathi ekzekutoi me armë zjarri bashkëfshatarin e tij Leg Legjonaj me zgjidhjen e 24 janarit të këtij viti në fshatin Manati të Lezhës, sapo viktima kishte hyrë me makinë në oborrin e shtëpisë së vllajt të tij. Menjëherë pas krimit u vë dorzuar në polici duke treguar dhe motivet e ngjarjes.